Jam në studio me zonjën Edith Harxhi, është antare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Mirë se erdhë, zonja. Faleminderit për ftesën. Pyetjen e parë do t'ja drejtoja në fakt në statusin e duke ju referuar karrierës suaj në diplomatsi si ish-diplomatës ministre e jashtme, kemi marrë rekomandimin për çeljen e negociatave. Si ju duket ky lajm dhe sa ka ndikuar puna, politika jon dhe sa ka ndikuar gjeopolitika? Anëtarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian është një arritje kombëtare dhe qëllim kombëtar mbi të gjitha. Dhe jam e sigurt që çdo shqiptar është ndier shumë mirë dje kur ka dëgjuar fjalët e Federica Mogherinit në lidhje me atë çfarë Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian i propozon Këshillit për sa i përket Shqipërisë. Gjithsesi, shoh një lloj rezerve në mënyrën se si e lexoj unë, për vetë faktin sepse janë bërë disa herë rekomandime. Shqipëria ka marrë 3 rekomandime, pavarësisht që ato kanë qenë kushtëzuara, por edhe tani përsëri zonja Mogherini dhe lexova dje edhe një Twitter të komisionerit Hanit, i cili fliste për në të njëjtën kohë për 5 prioritete që Shqipëria duhet të ketë kujdes. Po të lexoni raportin me kujdes, aty pastaj shihni përveç preambulës, pjesës kryesore, aty shihni në raport të gjitha problemet që kalon Shqipëria, duke përfshirë këtu edhe çështjen e krimit organizuar, korrupsionit, luftën ndaj korrupsionit, madje Shqipëria thuhet edhe në raport që është një ndër vendet që vuan më tepër nga kjo sëmundje shumë e rëndë që quhet korrupsioni galopant. Dhe mënyra e përqasjes ndaj këtij korrupsioni, se çfarë po bën qeveria shqiptare, duket qartë që ka pakënaqësi edhe në rrethet e komisionit, le më tej të anëtarëve të Këshillit. Përmendet vetë zoti Tahiri, ish ministri Brendshëm, si rast specifik, përmendet trafiku i drogës, i drograve të forta dhe të buta në të njëjtën kohë. Shqipëria vazhdon të jetë akoma qendër e këtij lloji trafiku. A qendër tranziti ose qendër prodhuese, të dyja janë njësoj, po të dyja janë të përfshira në këtë. Pra, unë e shoh me pozitivitetin që ka treguar komisioni në rastin aktual, në cilën po e ndihmon Shqipërinë për të ndërmarrë një hap tjetër, por nuk shoh që është një merit e jona, veçanërisht e qeverisë shqiptare, e cila ka bërë detyrat e saj gjatë këtyre 4 viteve që nga momenti kur ne kemi marrë statusin kandidat për të përparuar më tej në ato reforma, 5 prioritete, më tej kanë qenë 7, më tej kanë qenë folur dhe për 12 prioritete, po gjithsesi reforma në drejtësi ka qenë nga pikat më kryesore. Unë e shoh me optimizëm, por një optimizëm të matur për vetë faktin sepse do duhet shifet se si do t'i bëjnë screening, se si do t'a kalojnë përpara çështjen e Shqipërisë të gjitha vendet anëtare, dhe aty shoh skepticizëm të madh, sidomos nga Gjermania, por edhe mbas fjalimit të dieshëm të presidentit Macron, që ishte një fjalim faktikisht, të them të drejtën, ishte i papritur që të shkonte deri në atë pikë, dhe unë nuk e kam pritur. Pavarësisht që ai ka folur përpara disa muajsh ka bërë një tjetër deklaratë të madhe dhe ka dhënë një platformë tjetër për reformimin e Bashkimit Evropian, por në këtë rast ai e lidhi pikërisht me zgjerimin në lidhje me vendet e Ballkanit Perëndimor dhe aty preket pikërisht Shqipëria, sepse 2 vende janë ato të cilat kanë marrë hapjen e negociatave. Rekomandimin. Po, mendoni që në qershor, por ndoshta edhe në shtator, Bashkimi Evropian, duke qenë përpara kësaj gjeopolitikës që përmendëm, do t'jeti detyruar që këto 2 vende më mirë t'i ketë të tijat, se sa dhe t'i menaxhoj kështu, se sa t'i lëri në një situatë që do të mund t'i sjellë kokçarit të tjera nesër. Dgjoni, është shtuar çdo ditë më tepër retorika për sa i përket situatës gjeopolitike në rajonin tonë, sidomos ndërhyrjes ruse gjatë muajve të fundit. Dhe është vënë në shënjesër në të njëjtën kohë Bashkimi Evropian, në cilën kërkohet që të ketë shumë më tepër kujdes, sepse ne jemi pjesë e Evropës, ne jemi gjeografikisht Evropë. Natyrisht për Amerikën flitet, por për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por involvimi i Amerikës është strategjik, është për arsye të NATO-s, paqes e sigurisë në botë. Në rastin aktual, unë nuk mendoj që Shqipërisë do t'i jepet një shans, në qoftë se Shqipëria nuk tregon disa shembuj pozitiv në muajt e ardhshëm, sidomos për sa i përket reformës në drejtësi dhe krimit luftës kundër krimit organizuar dhe trafiqeve të paligjshme. E para. E dyta, mendoj që do të merret në referencë dhe situata ekonomike, sepse gjithë këto raporte të cilat po dalin aktualisht, raportet e fundit të FMN-s, raporti i fundit i Bankës Botërore, por edhe një raport i fundit tani i Bergjit,
Bankës Europiane për Rekonstruksion, janë raportet të cilat flasin qartë në lidhje me situatën shumë të rënduar të ekonomisë shqiptare, e cila nëse krahasohet me vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, natyrisht Shqipëria lë shumë për të dëshiruar dhe mund të them që aktualisht ne kalojmë një periudhë shumë të vështirë ekonomike, ndoshta më të vështirë që prej vitit 92-93. Nga ana tjetër, raportet e fundit, duke përfshirë dhe Transparency International, i cili deri para disa vitesh, apo Freedom House, i cili deri para disa vitesh, në një farë mënyre kanë qenë më afër qeverisë shqiptare, qeverisë aktuale të zotit Rama, në shumë aspekte, për aspekte ndërhyrjesh të ndryshme që janë bërë drejt këtyre organizatave. Mund të jenë organizatat pavarura, po gjithsesi asnjë gjë nuk është e pavarur plotësisht. Patjetër, lobingjet. Përsëri dhe këto dy organizata kanë dalë shumë hapur për sa i përket çështjes së korrupsionit. Indeksi i korrupsionit ka qenë mjaft i vështirë, ashtu siç ka qenë edhe indeksi i fundit i lirisë demokracisë dhe lirisë medias që doli nga Freedom House, me probleme shumë të mëdha. Pra, unë mendoj që nuk do të jetë mjaftueshëm gjeopolitika që duhet të jemi në shembuj konkret. Duhet të jemi në shembuj konkret. Unë mendoj që shembuj konkret. Këto parametra arrin do të jepen këta shembuj konkret qoftë deri në qershor apo edhe në shtator, se le ta marrim me gjysmëmendje qershorin. Mirela, keni parasysh që shembujt konkret fillojnë që nga marrja e masave para arrestimi i disa figurave politike, sepse tashmë krimi ka arritur, është plotësisht i shtrirë në politikë dhe mbështetet fuqimisht nga politika, arrestimi i disa figurave kyçe politike, të cilët natyrisht nuk duhet jenë vetëm nga njëra anë, dhe kjo është një mangësi tjetër që e kanë vënë në pa tashmë edhe raportet, por duhet filloj pikërisht nga qeveria. E para, dhe kjo mund të ndodhi dje, jo nesër. E kuptoj. Kështu që ne jemi vonë për sa i përket kësaj. Dhe ky është shembulli aktual. E para, e dyta pastaj, po të flasim këtu për koncesionet, të cilat janë vënë, janë një nga pikat kryesore që janë vënë në pa edhe nga raporti aktual, por janë vënë edhe nga FMN-ja dhe nga Banka Botërore aktualisht. Edhe ato kanë shumë probleme dhe jam e sigurt që edhe me to mund të ketë një ndalë. Vetëm sot kam dëgjuar një deklarat tjetër të një prej ministrave të kabinetit që fliste për koncesionet të reja, për PPP të reja. Pra, pavarësisht gjithë raporteve ndërkombëtare, ajo çfarë vëre unë është kjo ngurtësia dhe dëshira për të mos vepruar për atë çfarë kërkojnë ndërkombëtarët për sa i përket reformave kyçe në Shqipëri që do ta bënin Shqipërinë kompetitive në tregun evropian. E kuptoj. Do doja të flisja pak për Partinë Demokratike. Keni nesër mbledhjen e Këshillit Kombëtar. Mbas 5 vitesh mbledhet për herë të parë Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Po, dhe do të diskutoni projekt statutin që do t'ja çoni më tej kuvendit. Për çfarë diskutohet nesër, cilat janë? Tani, mbledhja e nesër me Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike thritet për do të jetë një Këshill Kombëtar i dedikuar ndryshimeve statutore. Ashtu siç do të jetë dhe kuvendi i ardhshëm në datën 28-29 prill. Natyrisht kriza, këtu duhet ta them që në fillim, kriza që kalon Partia Demokratike gjatë këtij viti të fundit apo dhe viteve të fundit në përgjithësi, nuk është krizë statutore, është krizë e thellë politike dhe krizë leadershipi. Por, duke qenë se jam vetë një nga propozuesit e një drafti, e një projekt statuti për para disa muajsh, arsyeja dëshiroj që të theksoj, arsyeja pse unë kam përgatitur, jam nxitur për të përgatitur një draft statut të këtij lloji, nuk është se mendoj që kriza ishte krizë statutore, që ka qenë pikërisht statuti 2014-s ai që ka shkaktuar këtë situatë të vështirë në PD. Por mendoj që një nga mënyrat e zgjidhjes mund të jetë edhe nëpërmjet garancive statutore. Garancitë politike janë natyrisht garanci statutore. Dhe ne si çdo parti tjetër perëndimore, duhet të veprojmë në bazë të ligjeve dhe kushtetutës tonë që është statuti. Tani, çdo kush nga ne thotë dhe mund thotë dhe kemi shprehur dhe më parë që zoti Basha, kryetari i partisë, ka shkelur statutin disa herë. Disa herë shkelur statuti gjatë këtij viti. Madje edhe në mbledhjen e fundit të kryesisë kishte shkelit statutit. Gjithsesi mendoj që duke vënë në shina të reja statutore, duke dhënë disa garanci statutore, mendoj që mund të krijohet mundësia për një garë të barabartë
në të ardhmen. Garë të barabartë për sa i përket strukturave të partisë, por edhe leadershipi, sepse zoti Basha për mua është i palegitimuar. Dhe sot e kësaj dite vazhdon akoma që të kemi raporte filmike nga zgjedhjet e fundit të 22 korrikut, ku çfarë kërkoni në ndryshimin e statutit? Një ndër pikat më kryesore me sa di është që të vendoset dhe të sanksionohet largimi kur kryetari humbet zgjedhjet apo jo? Zonja Milori, në projektin që ne kemi propozuar një grup joni, i Këshillit Kombëtar përpara disa muajsh, jemi munduar që të bazohemi në 2 statute kryesore, në statutin e konservatorëve anglez dhe në statutin e CDU-s gjermane. Ideja është janë 2 modelet më të mira perëndimore afërsisht, anglosaksonët dhe gjermanët në mënyrën e tyre të bërit politik. Në të 2 statutet vjet re diçka shumë interesante. Ajo çfarë unë jam munduar që të përshtas më të pas. Unë, zoti Kulluri, zoti Imami, jam munduar të përshtasim në statutin, në projektin tonë aktual. Është pikrisht partia funksionon si shtet, ku ka institucionet e veta, ka 3 pushtete. Është pushteti legjislativ, ekzekutiv, pushteti ekzekutiv dhe gjyqësori dhe i 4-ti që është më kryesori, gjyqësori natyrisht futet e treta, prandaj thashtë janë 3, janë organet e pavarura. Gjyqësori futet tek organet e pavarura. Te organet e pavarura është një bord financiar që do të kontrolloj financat e partisë në çdo kohë. Kush është në partinë tuaj? Ka një drejtor për financat? Po, ka drejtor për financat, po bordi financiar për cilin flasim ne nuk është drejtor financash. Projekti që kemi propozuar kërkon një inspektorat. Pra në qofse ka shumë vite, ka rreth Ky duhet jetë njeriu përgjegjës për çështjet e lobimeve. Ndoshta ai duhet i referohemi atij për sa i përket lobimeve të partisë. Absolutisht. Madje me sa di unë është edhe thritur zoti Dervishi përpara ca kohësh nga prokuroria e Tiranës, pikërisht për të. Jo, e di që është thritur, por është një institucion shumë i rëndësishëm dhe që është shumë i rëndësishëm, por bordi të cilin ne propozojmë është një bord i cili bën kontrollin e gjithë financave të partisë. Partia mund të ketë një financier, drejtues financas, por bordi keni parasysh që CDU-ja gjermane, gjysmën e statutit saj, 50% statutit, e ka vetëm për bordin financiar dhe mundësinë e kontrollit, jo vetëm financiar, dhe kontrollit procedurial të partisë. E kuptoj, pra kërkoni këtë bordin financiar. Absolutisht. Dhe çështja është se duket sikur thëmbra e Akilit është tek çështja e situatës së një kryetari kur humbet zgjedhjet. Kjo është e para. Pra, është struktura që ka të bëjë me institucionet e pavarura ku futet dhe gjykata e partisë. Është komisioni i apelimit. Aktualisht me statutin e 2014-s nuk është ngritur komisioni i apelimit. Dhe ne vitin që kaloi kur kishim problemet tona, që dolën pikërisht nga ngrirja, mos ngrirja etj, shpallja e zgjedhjeve të 22 korrikut, nuk kishim mundësi që të kërkonim pikërisht të apelonim brenda partisë sepse mungonte një gjykatë e tillë, mungonte një komision i tillë. Shtylla e dytë është shtylla kryesore, që është nga shtyllat është shtylla ekzekutivit, që në këtë rast do të ishte kryesia e partisë. Kryesia aktuale e partisë është një kryesi e cila nuk është e zgjedhur. Është një kryesi e cila është e nominuar. Të zgjedhur janë sekretarët e partisë, të cilët janë sekretarë që drejtojnë departamentet e partisë. Ata janë të zgjedhur. Por vetë si kryesi është e pasgjedhur si kryesi. Kështu që duhet që kryesia e partisë të zgjedhet nga Këshilli Kombëtar. Këshilli Kombëtar më pas dhe Kuvendi Kombëtar i partisë hyn në institucionet që janë institucionet ligjvënëse. Pra, është si të funksionojë parlamenti në Shqipëri. Tani, ajo çfarë kërkohet është, partia duhet futet në shinat forta institucionale. E para, duhet krijohen garanci statutore për sa i përket zgjedhjeve, për sa i përket procedurës dhe për sa i përket mënyrës e implementimit të gjithë të funksionit që nga antari më i thjeshtë deri te kryetari i partisë, implementimit të këtij statuti. Dhe fundit çfarë është më kryesorja, çfarë kërkohet me një statut të ri dhe me propozimin që kemi bërë ne, është pikërisht që jo i gjithë fuqia mbetet tek një lider i vetëm tek kryetari i partisë. Pra kjo ka një difuzion të një shpërndarje të fuqisë tek strukturat e tjera dhe në rastin aktual duhet jetë patjetër Këshilli Kombëtar që duhet jetë ketë fuqinë maksimale dhe që duhet jetë i zgjedhur në mënyrë të drejtë për drejtë nga Kuvendi Kombëtar. Por, duke u zvogëluar, aktualisht Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike ka afërsisht 220-230 vetë, ku vetëm 150 prej tyre janë të zgjedhur në mënyrë të drejtë për drejtë nga Kuvendi, pjesa tjetër janë të nominuar. Dhe kjo nuk është bërë pa qëllim. Në vitin 2014 kur janë zgjedhur strukturat e partisë. Është vendosur që grupi parlamentar, i cili zgjidhet një herë në 4 vjet,
tjetë pjesë e Këshillit Kombëtar me të drejtë vote. Me të drejtë vote. Dhe për këtë arsye nga kryetari i partisë. Normalisht nuk funksionon në këtë mënyrë në vendet perëndimore, sidomos në partitë në EPP, për sa i përket partive popullore europiane. Tani nuk e kuptoj, ka dy projekte statutet propozuara, si nga ju është dhe një grupim tjetër. Tani nesër do diskutohet rreth një drafti. Çfarë drafti do të jetë ky? Nuk ka dy projekt statute, ka dy propozime. Ne bashkohemi në propozimet tona. Që t'ju them të drejtën, me propozimin që ka bërë zoti Malko dhe propozimin që kemi bërë ne janë pothuajse të përafërta, janë pothuajse njësoj me 2-3 ndryshime të vogla. Mbi cilin do të flisni nesër? Ne aktualisht dhe sot që në këto momente që po flasim, mbledhja e Këshillit Kombëtar është thiritur për nesër në orën 6 dhe ende nuk kemi një draft që kryetari i partisë apo sekretariatet e partisë t'i dërgojnë, apo sekretari i përgjithshëm t'i dërgoj antarëve të Këshillit Kombëtar për ta parë. Tani kjo është e pakuptim. Pra nuk ka ende një draft mbi cilin do të shikoni janë përfshirë apo jo propozimet tuaja? Neve jemi thritur nesër për të votuar një draft statut. E para nuk mund të thritesh për të votuar, për të miratuar një draft statut, duhet thritesh për të diskutuar një draft statut për cilën ne nuk kemi njohur. Ne nuk dim ende. Keni agjendën e mbledhjes nesër? Absolutisht asnjë gjë. Nuk ka asnjë lloj transparencë për sa i përket. Ne nuk dim se çfarë do të ndodhi nesër, as rendin e ditës nuk e kanë dërguar ende. Edhe ky është mbetet një absurd tjetër. Dhe duhet t'ju them këtë gjë. Statuti është element politik, por drejtimi i partisë është kryesor element politik. Nuk bëhet partia me populizma duke thënë që do t'ja çojmë votën direkt antarit të partisë. Këto janë populizma të cilat nuk shkojnë në korat tona. Absolutisht statutet e mëparshme të Partisë Demokratike, duke filluar nga statuti 92-shit, më pas në statutën e 2005-s, 2009, statutet që unë i kam konsultuar në përgatitjen së bashku me kolegët e mi, në përgatitjen e projektit që kemi bërë, janë statutet superdemokratike, për cilat Partia Demokratike është ndihmuar edhe nga partitë si motra në Evropë perëndimore, apo edhe gjatë, apo edhe në Britani të Madhe. Dhe po të shihni më tej, rezulton që edhe ato draft statute që kanë qenë mjaft të mira janë shkelur. Dhe në 2014 ka dalë një statut i cili absolutisht nuk përputhej me parimet kryesore të Partisë Demokratike, pavarësisht që nuk ishte ai problemi dhe nuk është statuti shkaku i krizës aktuale. Partia Demokratike vuan nga leadershipi, Partia Demokratike nuk bën dot opozitë sot e kësaj dite. Partia Demokratike nuk ka arritur të kuptojë që duhet mbledhë të gjitha forcat dhe të bashkojë të gjitha zërat. Pro dhe kundër, pikërisht për një qëllim të përbashkët dhe qëllimi përbashkët është rrëzimi i qeverisë aktuare. Kam idenë që mbështetësit e zotit Basha kanë një ide të tyre. Na lini të punojmë, e janë na ndihmoni. Nuk kemi luksin të ndahemi pikërisht në këtë moment. Ju kemi shtrirë dorën e bashkëpunimit njerëzve si atyre që quhen të vetë dëbuar nga partia, por edhe njerëzve që kanë një kundërshtim idesh. Ju vetë keni ndonjë kontakt nga zoti Basha? Unë kam gjithë respektin për mbështetësit e zotit Basha dhe dëshiroj shumë që ata të bëjnë një punë shumë të mirë në parlament, apo edhe jashtë parlamentit në përgjithësi, pavarësisht që parlamenti lë shumë për dëshiruar, jo vetëm për fajt opozitës, por në përgjithësi, parlamenti aktual është një parlament që nuk është i njëjtë me parlamentet e mëparshme, të paktën me ato të viteve 90, por gjithsesi, unë që kam propozuar, së bashku me zotin Kulluri, kemi propozuar një projekt statut në muajin nëntor, ende sot e kësaj dite nuk kemi asnjë kërkesë zyrtare për të ulur në tryezë në Partinë Demokratike dhe për të parafruar qëndrimet tona për sa i përket statutit në rreth parë, një projekti. Tash ne mund të flasim nëpër studio televizive secili nga ne dhe mund të shprehë qëndrimet pro dhe kundër kryetarit partisë apo mënyrës leadershipit të bërit politik në Partinë Demokratike, apo sa shpresë ofron tek shqiptarët, opozita shqiptare dhe Partia Demokratike në veçantë. Por nga ana tjetër mendoj që në fund fare mbetet një produkt. Produkti është ai produkti shkruar. Dhe ne jemi unë për bërë këtë produkt të shkruar, por nuk ka pasur asnjë feedback, nuk ka pasur asnjë përgjigje. Dakor, ty kërkoni rrugën formale institucionale, po në rrugë jo formale, se ndonjëherë marrëdhëniet janë përtej është komunikimi është fizik, komunikimi është frym, nuk është gërm. Edhe atje ku ka histori ndarjesh të forta, ka pasur dhe histori miqësirash të forta. Keni ndonjë kontakt, ndonjë le të themi një dëshirë, vullnet nga ana tjetër që e atë ulemi njërë të flasim, si janë këto gjëra përpara se ti çojmë në letër, sepse
Edhe politikat më të ashpra kam idem funksionojnë kështu. Absolutisht. Ashtu do të funksiononin, ashtu siç bëri zoti Berisha në vitin 2005, që bëri hapjen e madhe të partisë, por absolutisht asnjë gjë e tillë nuk është parë nga kryetari aktual i Partisë Demokratike. Madje përkundrazi mendoj me gjithë këto zëra kundër, të cilët kanë qenë, keni parasysh, kjo është linja tradicionale e partisë. Ne flasim sot në kohën e konservatorizmit, të një rikthimi në konservatorizëm, jo vetëm Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe në Evropë. Ne flasim sot e kësaj dite ende për Partinë Demokratike, e cila shëmb në një farë mënyrë, në mënyrë të drejt për drejt linjën tradicionale të saj, boshtin e saj, palcën e saj kryesore, dhe më pas nuk bën asnjë përpjekje për ta bashkuar përsëri. Dakor. Zonja Harxhi, më thatë që duket sikur dhe në Këshillin Kombëtar zoti Basha mund të ketë mbështetësit e tij, ndoshta numerikisht më shumë se sa të njerëzit që mendojnë ndryshe. Nesër bëhet një draft i cili mund të mos jetë në përputhje, shpresoj shumë që të ketë përfshirë edhe propozimet tuaja, dhe çfarë ndodh më tej, sepse në kuvend përcillet ky draft, kuvendi nuk ka ndonjë alternativë tjetër, do të miratoj çfarë i jepet dhe partia funksionon sërish nga pikpamja institucionale. Çfarë do të ndodh? Çfarë do të bëni ju? Nëse kjo do të ndodhi, atëherë partia do të vazhdojë të çalojë në këtë formë. Atëherë zoti Basha do të vazhdojë të mbaj peng Partinë Demokratike me gjithë strukturat e saj, dhe unë jam e sigurt që ne do të përfundojmë në një situatë të vështirë në zgjedhjet lokale, nëse do të vazhdojmë në këtë mënyrë. Për arsye sepse sondazhet e të gjitha organizatave, madje dhe organizata partnerët Partisë Demokratike të huaja, apo edhe agjenci të tjera, tregojnë që Partia Demokratike aktualisht nuk është në nivelin e dëshiruar, është në një përqindje të ulët, por kryetari i partisë është në një përqindje edhe më të ulët se Partia Demokratike. Dhe kjo në qoftë se do vazhdojë në këtë formë, në qoftë se zoti Basha do të vazhdojë, do të kërkojë që ta mbajë partinë dhe simbolet e saj në një farë mënyrë, logon e saj në këtë mënyrë me forcë, duke mbajtur peng në këtë formë, atëherë jam e sigurt që do të ketë zgjedhjet lokale nuk do të sjellin ndonjë përmirësim, përkundrazi do të sjellin një keqësim edhe më të madh të gjendjes. Unë mendoj dhe uroj shumë, dhe me këtë dua të shpreh që jam e sigurt që antarët e Partisë Demokratike, antarët e vërtet, duke përfshirë këtu dhe ata 230 me vetë të cilët nuk kanë votuar në zgjedhjet e kaluara, të cilët në një farë mënyre i treguan zotit Basha që janë kundër me anë të votës, shprehan në votën e tyre kundër, pavarësisht problemeve që ka pasur procesi zgjedhor, vjedhjes, blerjes e tjera, të cilat nuk i mohoj, jam e sigurt që ata mbështetës Partisë Demokratike po kërkojnë, mezi po presin një shpresë, një fije, një dritë jeshile në fund të tunelit që mundet përsëri të sjellë ata në një pikë ku Partia Demokratike të udhëheqë përsëri atë lëvizjen e madhe në një situatë aktuale, ku qeveria aktuale nuk është më ndryshe se sa qeveria e Ramiz Alis në vitin 90-91. Unë e kuptoj, por a ka më kuptim të qëndronin Partinë Demokratike nëse të gjitha këto gjëra do të shkojnë kështu? Lulzi Basha tek e fundit është kryetari i asaj force politike, nesër bën ndoshta një projekt të statut që i intereson, e kalon dhe në kuvend, de jure, de facto është kryetari i Partisë Demokratike. Ju të cilët nuk e gjeni veten më, qoftë edhe në mënyrën e të propozuarit të diçkaje, të një ideje, nuk përfshiheni më as në atë projektin e nesër, do të qëndroni më në këtë partisë, se vërtet ka emrin Partia Demokratike, po i përket dikujt tjetër? Unë do të vazhdoj të qëndroj në Partinë Demokratike. Do një ide për formimin e një force të re politike? Jo. Përkundrazi, unë nuk kam asnjë ide, unë e kam nisur politikën në Partinë Demokratike para 27 vitesh, do ta vazhdoj, do ta mbyll në Partinë Demokratike politikën, pavarësisht nëse në atë parti do të jetë zoti Basha apo jo, por nuk jam aq optimiste që zoti Basha, pavarësisht ndryshimeve statutore që do dëshiroj të kaloj, do të jetë aq gjatë në kryesimin e partisë. Jam e sigurt që në fund fare vullneti i përgjithshëm i demokratëve shqiptar do triumfoj. Herët apo vonë. E keni dëshirë, është analizë, keni ndonjë strategji për këtë të fundit? Jo, strategji nuk kam, është dëshirë, por është edhe një lloj analize që unë i bëj gjithë situatës politike në Shqipëri, duke marrë gjithë kahjet politike, duke marrë gjithë kahjet e politikës shqiptare, duke parë edhe natyrisht situatat e krijuara me probleme të ndryshme që ka nga të gjitha anët. Kështu që mendoj që zoti Basha në një moment do ta kuptoj që Partia Demokratike, gjithë anëtarësia e saj, do të ketë një moment që do t'i thonë ndalë. Kuptoj, si u duket aksioni opozitar, pyetja e fundit, si po operon opozita kohët e fundit në opinionin tuaj?
Po, t'ju tregoj të vërtetën, unë nuk e ndjek, jam ndër ato të cilat jam skeptike në mënyrën e të ndjekurit të opozitës, sepse nuk arri asun të ndjek se çfarë bën opozita, sepse ka deklarata nga më të ndryshmet, një ditë flitet për një mosbindje civile, ngrihen shumë lart tonet për sa i përket mosbindjes civile, një ditë tjetër kërkohet që të mos ketë angazhim në mënyrë drejt për drejt me protestat të mëdha, bëhet një protestë shumë e madhe, por protestë e cila nuk rrëzon qeverinë, siç ishte ajo e janarit. Më pas kemi rastin e Kuksit, pra ka pasur pafund raste për të bërë një opozitë shumë të fortë. Madje Partia Demokratike duhet ishte ajo që duhet ishte në ballë të asaj opozite, oponence shumë të fortë aktualisht, sidomos duke parë gjendjen aktuale, është gjendja më e volitshme, e mundshme për të bërë politikë dhe për të bërë opozitë madje. Nuk e shoh që ka një vullnet të këtij lloji. Nuk mund ta them nga të gjithë anëtarët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por në veçanti e shoh nga kryetari i partisë, i cili nuk është konsekuent në mënyrën e të bërit oponencë. Madje unë vazhdoj mendoj që marrëveshja e famshme 17-18 majit është ende në fuqi, duke pasur parasysh dhe deklarimet e 2 ditëve të fundit zotit Rama. Pra mendoni që do të ketë përsëri një koalicion Basha-Rama? Nuk jam e sigurt, nuk mund ta them këtë a do të ketë koalicion apo jo, sepse varet edhe nga qeveri me bazë të gjerë që të çojë vendin drejt negociatave për shembull. Nuk mund të them që do të ketë një të tillë, për arsye sepse tashmë varet edhe nga vullneti i Partisë Demokratike dhe këtu nuk flitet vetëm për zotin Basha më. Këtu flitet për anëtarët e Partisë Demokratike duke përfshirë dhe forumet e saj, pavarësisht që forumet deri tash janë shtypur në një farë mënyre për të nxjerrë zërin e tyre dhe për të funksionuar siç duhet si forume serioze të një institucioni serioz, siç është Partia Demokratike, por shoh që vullneti është aty, marrëveshja e 17-18 majit, sikur edhe në ajër ekziston, nuk ka deklarata që të mohojnë një bashkëpunim të atij lloji më tej. Dakor, do doja vetëm një koment të fundit. Zoti Rama sot në parlament ishte i ashpër me opozitën, tha transportuan këtë baltën që edhin këtu për ditët e nzyrat e Brukselit, edhe donin edhe për çeljen e negociatave nuk ishin ata që duhet ishin në krahun ton, megjithatë ne jemi në një vështirësi, tha në mbyllje të fjalës tij, sepse është më e vështirë të jesh pa opozit fare, do të ishte më mirë për ne të kishim një opozit të fortë përballë, sepse dhe ne do të ishim më mirë, por ne kemi shumë të vështirë sepse këta nuk janë fare. Mendoj që zoti Rama është mjeshtër i retorikës politike. Edhe kjo hyn pikërisht në atë zhargonin e tij politik të përditshëm, në cilën ai mundohet edhe të ulje dhe vlerën e opozitës, pavarësisht që opozita aktualisht e thash pak përpara që le shumë për të dëshiruar në mënyrën e politik bërjes dhe të opozit bërjes, por nuk mendoj që problemi i Shqipërisë dhe problemi i negociatave është opozita shqiptare. Problemi i negociatave përkundrazi, duke qenë se kam qenë në një funksion në qeverinë e zotit, në 2 qeveritë e zotit Berisha, e cili është marrë në mënyrë të drejtë për drejtë me procesin e integrimit, por edhe të politikës jashtme, duhet të them që jemi në ata që kemi bërë të pamundurën për anëtarësimin e Shqipërisë në NATO, dhe nuk mund t'ju them se çfarë ka bërë opozita e asaj kohës, që sot është në qeveri. Në Brukselën tjerë. Ndërsa aktualisht pikërisht kjo bie ndesh me deklarimin e zotit Rama në një farë mënyrë që është një opozitë që nuk ekziston. Një opozitë që nuk ekziston, nuk arrin dot që të përçojë këtë lloj mendimi në Bruksel ose diku tjetër. Kështu që kjo është përgjigjja ime për kryeministrin dhe për të gjithë ata që mund ta kenë marrë me të vërtetë deklaratën e kryeministrit. Pavarësisht kësaj, problemi i negociatave nuk qëndron tek opozita e Shqipërisë, problemi i vonesës në negociata. Dhe ndoshta i mosmarrjes së një vendimi pozitiv në qershor, unë do të uroja që të ishte vendim pozitiv për gjithë shqiptarët, kuptohet, por me sa po shoh vendet anëtare, disa vendet më kyçe janë të tulatura për një vendim të këtij lloji, luhaten në atë vendimin e tyre. Problemi kryesor në Shqipëri është qeveria aktuale, është krimi organizuar, është droga, është trafiku dhe korrupsioni galopant në qeveri, i cili ka kapur çdo segment politikës shqiptare. Unë ju falenderoj shumë zonja Harxhi për gjithë opinionet që ndat në studion. Ju falenderoj shumë. Isha me zonjën Edith Harxhi, është anëtare e Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike.